Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë shpalli të enjtë rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të mbajtura më 14 shkurt. Lëvizjeve të vendosje ka marrë gjithsejt 438.334 vota apo 49.95%. Partia Demokratike e Kosovës ka marrë 148.296 vota apo 16.9%. Lidhja Demokratike e Kosovës ka marrë 110.978 vota apo 12.64%. Alianca për armërinë e Kosovës ka marrë 62.111 vota apo 7.078%. Si pas këtyre rezultateve, lëvizja vetëvendosje do të ketë 58 vende në parlamentin 120 vendesh, Partia Demokratike e Kosovës në 19 vende, Lidhja Demokratike 15, Alianca për armërinë e Kosovës 8, ndërsa 10 vende i takojnë komunitetit sërb dhe 10 të tjera partive politike nga radhët e pakicave tjera kombëtare. Jashtë parlamentit do të mbetet Nisma Socialdemokrate, e cila nuk ka arritur të kaloj pragun zgjedhor prej 5%. Partitë politike dhe kandidatët e tyre kanë tashmë 24 orë afat për të paraqitur ankesat e tyre të mundshme. Agnesa Haxhiu nga Instituti Demokratik i Kosovës tregon afatet që rrjedhin drejt certifikimit i rezultateve. Mandej, BZAP-i ka 72 orë për me vendosë në qofë se eventualisht ka ankesat për dhëmë vendim për ato. Pas këti afati, mandej rrjedh një afat tjetër që vlen për gjykatën supreme, dhe në qovë se subjektet garuse kanë do një ankes, por për cilë nuk janë dakord me vendimin që ka marrë BZAP-i, mund të i paraqesin ankesat edhe në gjykatën supreme, dhe mandej gjykatë, cili është 24 ore dhe aja afat, mandej gjykata supreme po ashtu ka një afat për 72 orësh për të këthy përgjigje dhe për të marrë vendim për ato ankesat mundshme që mund t'i kenë subjektet politike garuse në këto zgjedhje. Ajo thotë se çdo ankesë që do të shqyrtohet do të shtyjë procesin e certifikimit të rezultateve. Nëse ka vendime të bazuara, atëherë shkon procesi prapë në disa vendim bazuar vendime mund të ketë të rinumërim. Por nëse nuk ka ankesa të tilla, nuk kupton që mbas 8 ditëve mund të kemi certifikimin e rezultateve përfundimtare. Në fund të këtij procesi bëhet certifikimi i zgjedhjeve, pas të cilit ka një afat prej 30 ditësh për mbledhjen në parlamentin të ri. Këto zgjedhje paraqesin në ndryshimin më të madh në skenën politike dhe lëvizja vetëvendosje arriti fitoren më të thellë që ka shënuar ndonjë parti në të gjitha proceset zgjedhore pas luftës në Kosovë. Kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, që pritet të jetë kryeministri i Kosovës, tha një ditë më parë se me numrin e deputetëve të fituar lëvizja e tij do ta krijojë qeverinë me votat e pakicave jo serbe. Formimi i qeverisë kërkon të paktën 61 vota. Por sfit si pas vëzhguzve mbetë zgjedhja prezidentit të ri të vendit, një proces që kërkon mbështetjen e 2/3 të parlamentit 120 vendesh të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shrivu, Prishtinë.